Rajoni i Lezhës është kthyer në një destinacion mjaft të pëlqyer edhe për turistët të cilët udhtojnë me kampera. Teksi kemi hyrë në stinën e Vjeshtës, numri i turistëve me rulota është mjaft i lartë, ndërsa pikat më të pëlqyera për të qëndruar janë zona bregdetare e Kunës dhe Zadrima. Të ardhur nga vende të ndryshme të botës, turistët thonë se Lezhë ato ofron shumë dhe është një mundësi e mirë eksplorimi gjatë gjithë vitit. Ata vlerësojnë maksimalisht bukuritë e kësaj zone dhe mikpritjen e vendasve. Unë jam nga Gjermania dhe po shëtisim prej më shumë se një muaj në të gjithë Ballkanin, por Lezhë na ka tërhequr shumë. Këtu ka det, lagun dhe mal dhe mbi të gjithë ushqime shumë të shishme. Më pak fjalë, po e kalojmë shumë mirë, pasi edhe njerëzit janë shumë bujarë dhe mikpritës. Unë vi për herë të parë në Shqipëri dhe më pëlqen shumë. Lezhën ma kanë sugjeruar dhe realisht po kalojmë shumë mirë. Është një zonë me shumë atrakcione të gjitha llojeve dhe një mundësi shumë e mirë eksplorimi që nuk e gjejnë në asnjë vend tjetër. Do të qëndroj rreth një javë dhe do rikthehem sërish për pushime këtu, sepse vërtet ja vlen. Pasi kemi shëtitur në disa vende bashkë me një grup miq, vendosëm që të vim edhe këtu në Shqipëri. Lezhën na kanë sugjeruar dhe vendosëm që të ndalojmë. Po e kalojmë shumë mirë, sidomos ushqimet po na pëlqejnë shumë. Janë perfekt. Do ju sugjeroja çdo kujt që të vi këtu sepse është një mrekulli. E dua shumë Shqipërinë. Krahas bregdetit, Lezhë është mjaft tërheqëse edhe për kulturën, historinë dhe gastronominë, duke ofruar në këtë mënyrë turizëm gjithvjetor, ndërsa numri i vizitorëve vendas dhe të huaj është gjithnjë në rritje.